Dy operacione janë zhvilluar nga policia e Sarandës kundër lëndëve narkotike dhe armeve të zjarrit. Blut kanë arrestuar dy persona, ndërkohë që janë sekuestruar drogë dhe municione luftarake. Gjatë operacionit Strike 11, në Sarandu kap Albion Selfo, 35 vjeç, me precedente më parshëm kriminal në fushën e narkotikeve. Efektivet gjatë kontrollit i gjetën të riu të 10 doza me kanabis që dyshohet si shpërndante në zonat të ndryshme të qytetit bregdetar. Ndërsa në banez blut i gjetën një kalashnikov, një kalep tritoli, një krehër me municione luftarake, sasi droge dhe shumë aparash të falsifikuara. Ndërkohë në kuadër të operacionit të dytë, në pranga ka rënë 46 vjeçari Sokol Maliqi, gjithashtu me precedente më parshëm për vjedhje dhe grabitje. Në banesën e tij u gjetën një pistolet Thika, municione luftarake dhe shuma në euro.